Сьогодні, 18 червня. Ushtarët Ukrainas vendosën flamurin e tyre në një territor të ri marrë nën kontroll, një event që nuk po përsëritet aqsa do të donin autoritetet, por që tregon se kundrofensiva po jep disa fryte. Fshati Pajtikatki ishte i fundit i 8 lokaliteteve që u çliruan këtë muaj. Në të rësi, 100 deri në 113 kilometra katror janë rikuperuar nga trupat vendase. Armatimet perëndimore nuk kanë mundësuar që reagimi Ukrainasve të bëhej pa humbje jete. Ekspertët ushtarak sugjerojnë se Kievi mund të bëjë një ndërprerje taktike për të rafinuar strategjinë e tij. Nga Moska, ushtria ruse deklaron se ka zmbrapsur sulme të shumta të forcave ukrainase në Bakhmut apo Zaporizhia. Kremlini ka bërë gjithashtu të ditur se ka shkatëruar depozita me armatime perëndimore përmes raketave me saktësi të lartë. Ndërkohë, heshtja thuaj se e plotë e autoriteteve ukrainase në rrjedhën e ofensivës është në kontrast me qasjen ruse, e cila jep detaje dhe shifra të pretenduara të viktimave të armikut në fronte të ndryshme.